Tu ce domar toată da fina. Cușuș da fina tuta. Stai neaf. Da fina duet mi-a fi mua. Po da fina ze qiri, me ki ce da fina ze qiri. Shkuni gjith, mashallah. Aman e shkuni gjith, mashallah. Ju lutem, krejtë njëzi, një 3.000 veta, krejtë mashallah. Më stuni sa i mirë, sa i shumë tut e shtuni, e sa i shumë tut e shtë. Ma meri që unë sysh, është i shumë tut ki. Mandore shoqen, e kisha krapë është do gjë, edhe e përshëndet, edhe që dyta. Do ishë dyta. Mandore shoqen, mandore shoqen. Më së të mërzit, unë. Dashuria është... Në mu që të hau shti. Ata që i besojnë dashuris. Unë bje koha është. Nuk është unë bje koha. Kush është kare, me? Kush është kare muti këto mojt e qifësha? A ke bërë seks me një mashkull që t'ka folë në dyrë? Nuk më pëlqen. A ke bërë apo s'ke bërë më? Jo, me një që më fletë në dyrë, jo, që më fletë shu si që me fjallë pista, jo, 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 jo. Jam akoma e zemëruar me ty. Ti ishi publicitet në mes. Kam nevojë të tregoj disa gjëra, pasa dojmë i prapë zemëruara. Po ku mërzitesh me zemrën tate ti? Erda, vla, erda! Erda! I ka jurit zotit gjive, kush... Të mungova! Të mungova! Jo! Ha? Jo, jo! Ose më vër prioritet, ose vazhdo rrugën tate. Ali. Didi sa fjallë për shëndetëse në greqisht? Po. Më thuaj, po, luka. Jasu. Ti ka një sola kalla. Posta për nas. Ja, kom. Do të denoncoj nesër dhe do shkosh në vertë sa pa e me nga ke dalë. Do mi frega un kaso, ke koza di që uno, e ke koza di që l'altro. Io, li faccio tutti, di dire ti prego, Anaconda. Scusi. Merda, po po porta se po vjen i noti. Aha, se i noti. Shalim u rigore se po të kamë. Klasja se kjo i gjithë bidove. Jam gazetarja Josefina Topalli. Jam të shoqëruar me gocën e juaj, ju lutëm, zonjë nderuar, a mund të vini këtu? I vogël jom shtëpi nuk om vagabondi lajzezio. I vogël jom shtëpi nuk om vagabondi lajzezio. Adi, adi, hey! Adi, shqipnia! Ose më vër prioritet, ose vazhdo rrugën tate. Nëse pas këtë këturo, se të erdi buri, buri nga fshati, nus janë nga berati. Nus janë nga Tirana. Nge lu të kënë zirë gjokës një ashtë. Shë mirë bon. Gjithë kemi gjokës të së bëjnë shumë. Që në këpon? Është këndë e sajë. Në të shantë? Po, është këndë e sajë. Në shantë? Do të hapë një tukë, është këndë e sajë. Po, është këndë e sajë. Bë, sëmë tragalek. E, nësë bëhe e se e mësorën të klasë parë, brek mund. Unë të folë për respekt, bë, e më vë mund se edhe dhe, se ti e di si shpërthejme. Hikore gjajan dhe, hikan dhe. Më vazhdo më zëtri, dërrisht më shofesh mua. A dhe ishte një... Si psikopata, i po themi. Dihem shumë kejtë në telefonë. Më fliste më këshu, si jeti mirë? Më gjyra për të të thënë, dhe ti mos e mërzit më otra i me dashur, futi një të rrëdë dhe pritë e sot se do të bida shuria jote e zemrës. O qazi, më ha muti për respekt, më hangsh bajgat e derit, më hangsh. More vesh, më hangsh bajgat e lopës.